Nëse gjatë natës së kaluar përgjatë arginaturës së lumit mat kishte vetëm rrjedhje, situata gjatë mërkurës u shëndrua në alarmante. Ndërhyrjet e bëra deri tani janë thjesht vendosje dhe hedhje dheu, si pengesë për moskalimin e ujit, të cilat janë të pamjaftueshme. Arginatura rrezikohet përsëri në disa pika, ndërsa në disa të tjera është e pamundur ndërhyrja me mjete, sepse mjetet nuk kanë se si ta mbrojnë zonën, ndërkohë që është tentuar dhe hedhja inerteve për ta bërë arginaturën më të sigurt. Banorët tepër të shqetësuar theksojnë situatën gjatë mbrëmjes së kaluar, ndërsa thonë se janë mjaft të rrezikuar. Po mu thyni tu arginatura vetëm kur na merrni ka Venecia, kur e din, sinoptikon, tu njoftua, edhe këta te keshit. Te bëjnë një fije ma shu, ishte mullon para 5 ditëve, pëse se lëshoshin digen, lëshojnë digen sot me mëtë poplin. Vetën kjo sa u mëllë një tash, se për deri tash ashtë të hapon. Sa ashtu ushtua? Ashtu një meter e gjysë, qyshin mjes, qyshin orën 5, se kemë ram një këtë nivel, e ratë gjatë nëtës, ka ratë gjatë nëtës, erdhen të falimnerës, erdhen të satorisat, pa e që e që kanë pamin, sa ashtë pamin e kufizu me natën, e ratë niveli, në mjes, në orën 5, ka filluar prap rritja niveli të ujit, që deri ku përshkon. Belishovës përshtot mo, se një tua pika me keqe e mo, sa është drejt për drejt i qini me Milotin, shife me atë komenti, drejt për drejt me Milotin, me Ulzën, me Shkopetin, drejt për drejt i. Nisën nga tje kur kushtë se nëllë vetëm një kjo, tu merë këthesin. Dhe i në brekit të është goditja ujit. Një kjo goditja me të mershme, po goditja tu gjithë ujit, edhe ujit që është në deta nej, vjene futet një tu. Qysh mram, që është bon alarmante edhe e ka vetë qeveria e ka dhonë me 7 e me 8 mu rujt, ata nuk në rujt e ne, se në s'kena që mi bon këtina, sa do që të ruhë në bëllin në munu mram, ata në thonë mram, s'kena që mi bon natën, ju lutim shumë, filmonje vetë dhe unë që i kanë hilë këto, për me namrojt ne prej i ti ujë. Ju shifni vetë me së të ujë, se qa të bo ujtë ton, e qa ka marë për parën, edhe qa të prishtë. Pra, ishin natën dhe ju thanë që do vim ditën, po, a kanë ardhur sot gjatë ditës? Po, gjatë ditës, erdhen e hollën, ja ku i keni kovat e eskavatori që i kanë hilë këto, nuk e kanë marë nga fillimi, e me shku me dalë në fund, për hollën tri kova këto, dy kova ma përtej, edhe i keni dulë në fund, se atja është të thyë, si the e then prej mrapa, si ashtë e ullë. Ndërsa apeli që ata lëshoj në drejtim të instancave e përkace, është. Në apeli është kë, që i të nani mojnë për me qohë kodrin 91 meter. Dhe atër jem pështum. Për kështu jem të marum. Ju lutëm, dhe vedit dur, të zënoj gjiraturën, të morë dhe, atë të tokë teme, kam tokë një tokë, kam 6 dylim tokë. 4 dylim tokë, ja punë vetëm të me qohë në gjiraturën, në mos mëtëna. Mirë bakhtin, bakhtia letë mëtë, por në kemë fmi, kemë nipa, kemë mesa. Apeli vetëm të vedit dur. Vëjmë dorë në gjeraturë, gjeve shqip ferrat që janë ba, shqip salgomat, janë mjëllë salgomat, janë kanë qëpojnë kodrën salgomat, tu kanë broja, shpojnë kodrat edhe dhe lujtën në delë kënej. Lumi matë është 1.5 km larë nga kjo arginaturë, ndërsa tashmë nuk ka asë një diferencë midis matit si lumë dhe tokave bujësore nga shtrati i ti deri në arginaturë. Banorët shprehin edhe shqetësimin e mos ndërhyrjes gjaditës, ndërsa dalgëzimi në lumin matë, fletë për sasirat mdha uj që po lëshohen nga Shkopeti, me gjithse informacioni dhe nërse portat nuk janë hapur gjaditës. Niveli ujt me herët ka qenë më poshtë si pas banorve, ndërsa i një horritje, kjo i bën ata të dyshoj se portat jo vetëm që janë hapur, por po lëshohet sasi e madhe uj në drejtim të lumit matë nga Shkopeti dhe Ulza. Kreu i njësisë administrative Shënkoll, Albert Rusi, i pranishëm në zonë, kërkojnë dërhyrje dhe ndim nga forcat e ushtrisë dhe emergjenca civile për të hedhur sa më shumë inerte dhe thasë me rërë për të penguar daljen e ujit. Dalja nga shtrati i lumit të madh dhe rreziku për çarjen e arginaturës do të thotë jo vetëm dëme të mëdha materiale për banorët e kësaj zone, por edhe rrezik për shumë jetë njerëzore.